تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد. يقول ربنا جل جلاله وعظمت قدرته أستعيذ بالله بسم الله وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. ويقول جل ثناؤه وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Në të vërtet falëndërimit akon Allahu të të falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe pa që kërkojmë. Dëshmojmë se atë cilin e ka drejtu Allahu më nushu nuk ka që një mbot që ta humbë dhe aji cili ka humbër për shkak mëkateve të veta nuk ka që një mbot që ta drejtoj veç Allahu të më nushëm. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi i biri Abdullahit nipi Abdul Muttalibit është robi dhe i dërguari Allahu të më nushëm. E ka përzjedhur atë për të përcjellur mesazhin më të lartë hynor i Islamit dhe e ka përcjellur atë ashtu siç dëshironte vetë Zoti. Xhamati i nderuar vëllezër dhe motra, sot me lehen e Allahut mënduhshëm do diskutojmë diçka dhe uroj që të mos na marr shumë kohë kjo lloj teme për shkak të rëndësisë që ka dhe gjerësisë së diskutimit rreth saj. Kemi të bëjmë me ligjin e fitimit të rrezikut apo të jetesës së kësaj bote. Kemi të bëjmë me një nga temat që realisht kërkon ekuilibër më tepër se çdo lloj çështje tjetër. Për arsye se kur vjen puna tek çështja e rrezikut, rrezik është e gjithë jeta jonë. Rrezik jemi edhe ne me gjithçka kemi. Rrezku jon është shikimi jon, dëgjimi jon, gjymtyrët me cilat shikojmë dhe dëgjojmë. Rrezku jon janë duart tona dhe këmbët tona. Rrezku jon është fryma jon. Rrezku jon është hecurit ton dhe të lëvizurit ton. Rrezku jon, madje dimension shumë i rëndësishëm i rrezkut, është menduarit ton dhe të ndjerit ton. Rrezk është edhe vendimi i drejt apo pozicionimi i duhur. Siç është rrezk ajo që ne sparje që e mendjen tonë kur përmendet risku është të ngranit dhe të pirit, të veshurit dhe të banumit, mjeti transportit, apo fëmija farefisi të afërmit. Risk është e tashmja, risk është edhe artme, risk është edhe e shkuara, risk është artme afërt, e artme e largët, edhe ajo transcendentalja, apo ajo që ka të bëlidhe me botën tjetër. Pra ku flasim për rizkun, kemi parasysh pothuaj se të gjithë aspektet e jetës tonë, materiale, shpirtrore, intelektuale dhe më gjërë. Sa kaq, pozicionimi duhet të jetë sa më i sakt. Ekuilibrimi, si më ose vendosja ekuilibrit lidhe me këtë çështje, është çështje, si më thanë, jo e kollajt. Pra ndaj spari, njeriu t'i duhet konceptimi i drejt i kësaj çështje, pastaj rrjedhimisht edhe pozicionimi i duhur në aspektin e jetës konkrete dhe praktike, apo në aspektin e ndërtimit të sakt marrëdhënieve me këtë koncept. Elementi i parë lidhe me këtë ligj, që është jetik, është besimi i thellë i besimtarit se furnizuesi real dhe absolut është Allahu mëmnushëm. Thotë Allahu mëmnushëm Kur'an, wa ma min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Çdo qenje e gjallë që hecën mbi faqe të dhëut, rrezikun e ka të përcaktuar tek Allahu mëmnushëm. Allahu mëmnushëm e din vend banimin e saj dhe vend qëndrimin e saj apo dhe të rrezikut të saj. Kullu fi kitabin mubin, çdo gjë është e përcaktuar dhe e shkruajtur me tek libri i Allahut mëmnushëm. Gjithashtu thot Allahu mëmnushëm, "Wa kayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum." Çdo lloj qenje e gjallë që me ndërgjegje nuk e gjende me përcaktuar riskun e vetë dhe me e gjetë më drejt, pra ne na duket sikur nuk ka risk,
Allahu manushëm e ka riskun e saj, edhe riskun tuaj, pra Allahu manushëm ashtu si që furnizon ju, duke ju bërë faktor në fitimin e këti risku, Allahu manushëm e ka bërë njeriu faktor në fitimin e risku ti. Por janë disa qenje tjera djalla, për shembull kur shikojmë tek gjëja e gjallë, tek lopa, tek kali, tek gomari, tek delja, tek dhia, tek zogu, tek insektet. Ne, me logikën ton, nuk e kapim dot faktin se ata e din se ku e kanë riskun. Pra ata nuk e din si që din ne. Me gjitha të, risku i ty në është përcaktu të kallohu manushëm dhe allohu manushëm me format e veta ju dhëzon. Si shtot allohu manushëm për bletët. Ne ja inspiruan bletës që ti fluturo dhe kërkoje riskun tëndë në përmale, në përlëndina, në qatia të ngrefuna, edhe me shpela, edhe ati e kërkoj riskun tënd, edhe ati e shkon bleta me lejen Allahut manushëm dhe me inspirimin e ti. Si ta kuptojmë që risku është të kallohu manushëm? Allahu manushëm në Kur'an në mënyrë të drejtë për drejtë, feb të dhu e ndë Allah risk, kërkonja të kallohu riskun. Si mund ta kërkojmë me riskun të kallohu manushëm, ndërkohë që Allahu manushëm ka përcaktuar risku me shkaqe materiale? Gjithsesi, në detaj do ta shohim më poshtë. Por do me thonë se risku është përcaktuar tek Allahu manushëm. Dhe kur vjen puna tek vendimi decisiv dhe përfundimtar në lidhje me riskun, gjithçka tjetër veç Allahut manushëm është shkak relativ, kurse absoluti me që e ka bërë përcaktuar riskun e robit është Allahu manushëm. Prandaj, mu atëherë kur shkaqet materiale të tokës përfundojnë dhe nuk funksionojnë më, ktheu Allahut manushëm se patjetër Allahu manushëm e kam çepur për ty riskun, thjesht kërkoje. Pra në aspektin e përcaktimit, por edhe në aspektin e ofrimit të riskut atëherë kur shkaqet materiale nuk funksionojnë më. Kështu duhet kuptu bindja ose koncepti që risku është tek Allahu manushëm. Prandaj ne, duke pas parasysh se jemi qenje të faktorizuar për Allahut manushëm në kërkimin e riskut ton, jemi të urdhëruar që ta kërkojmë riskun. Edhe ky është element thelbësor lidhur me këtë ligj. Njeriu është i urdhëruar ta kërkojë riskun. Nuk e ka diçka fakultative. Ka urdhër prej Allahut manushëm që ta kërkojë riskun e tij. Thot Allahu manushëm huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Wa ilayhi an-nushur, është Allahu manushëm i cili e ka krijuar për ju tokën. Prandaj ecni nëpër majat e saj, menkib në arabisht do të thotë vend i ngritur. Vend i ngritur. Dhe këtu Allahu manushëm e përmend dhe e specifikon vendin e ngritur, që janë kodrat dhe malet, për të na thënë se në fusha domosdoshmërisht që është. Në ambjente të lehta domosdoshmërisht që është. Është aty. Por si më dha, nëse nuk e keni riskun dhe nuk e gjeni tek ambjentet e lehta, shkoni a kërkoni edhe në majat e maleve dhe të kodrave sepse edhe atje do ta gjeni. Fem shufi me nakibia, wa kulu min rizqi. Esni nëpër majat e tokës dhe kërkonja me dhe hani për riskun të Allahut manushëm. Je kërkonja, hani për riskun të Allahut manushëm. Kur ti llavit që aty është risku, thjesht kërkoje, lodhu, ke për ta gjetë dhe ke për ta konsumuar me lejen e Allahut manushëm. Dhe pas lejes Allahut manushëm me përpjekjen dhe lodhjen intensive të njeriu. Muslimani në kërkimin e riskut të tij natyrshëm duhet kërkoj dhe duhet synoj rrugët dhe mënyra sa më të lartë. Mënyrat e larta të kërkimit të riskut dhe sigurimit të riskut janë, si më thonë, ose rruga më e lavdishme që i mundson njeriu të arrijë mekanizmat sa më të lartë është rruga e dijes. Pastaj vijnë shumë mënyra të tjera nëpërmjet cilave Allahu manushëm na urdhon ne që ta kërkojmë riskun. Por në ato momente kur njeriu nuk i mundsohet kërkimi i riskut nëpërmjet rrugëve, si më thanë, të larta, nëpërmjet rrugëve të lehta, nëpërmjet rrugëve të pëlqyeshme, për hir të riskut halal, njeriu nuk duhet heq dorë dhe nuk duhet ndjej siklet edhe nga ndjekja e rrugëve të rëndomta për ta fituar riskun. Pse? Sepse tek Allahu manushëm fitimi i riskut halal me djersën e ballit është më e dashur se sa shtrirja e dorës. I shkoi dikush pejgamberit alayhisalatu wassalam dhe i tha pejgamberit Zotit, "M'jep." I tha pejgamberi alayhisalatu wassalam, "Nuk kishte më i dhënë, pejgamberi kishte më i dhënë." Dhe pejgamberi alayhisalatu wassalam as kërkon nuk ka kthyr mbrapsh. Kishte më i dhënë. I tha pejgamberi alayhisalatu wassalam, "Çka ke ke shtëpia?" Kam pejgamberi tha, "Një hasër, një litar, edhe një kup ujë." Pasë me dhe një hasër, edhe një kupë ujë. Tha pejgamberi a.s. misil. I shtroj pejgamberi në kanë. Tha kush i blen këto? Tha një unë i blen me gjysë, dirhem. Tha ka në një që i blen ma tepër?
Tha dikush tjetër unë e blej me 1 mjetar jam. Ja dha dirhemin dhe i tha shko me njërën blej 1 sopatë dhe 1 litar, me tjetrën shko blej ushqim familjes tande. Dhe tha për 15 ditë s'dua të shoh në xhami me fjalën. Kërko riskun si më thanë dhe hajde tek unë me fjalë për pas 15 ditësh. U kthy tek pejgamberi alayhis salatu wassalam pas 15 ditësh dhe i tha o pejgamberi i Zotit për këto 15 ditë kam fituar 8 dirhem. Do me thanë kishte dalë nga niveli më i ulët, fukarallëk. Kam fituar 8 dirhem. Pastaj i tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, shikoni shprehjen e bukur. La in ya'khudha ahadukum habla fayati bi husbatin min al-hatab ala dhahrihi fayabi'uha fayakuffu Allahu biha wajhuhu khairun lahu min an yas'ala an-nas atawhu aw mana'uhu. Tha, ma mirë për na njënin për jush, është me e marë litarin, edhe me mbledhë dru me imë në shpi, se sa me jashtri dorën njerëzve, të cilët shumë kush për tyre i japin, po ka edhe për atyre në mihja që, e refuzojnë. Do me pas për asyjt lidhe me këtë li, se nuk ka përplasje mes kërkimit të riskut dhe mbështetjes të kallohu më nushëm. Ti mbështetesh Allahut manushëm në riskun tënd, do të thotë ti besosh thellë faktit se Allahu manushëm e ka përcaktuar riskun. Riskun e ka përcaktuar Allahu manushëm. Dhe në momentin që shkaqet e dynjas tek ty relativisht dështojnë, ktheu Allahut manushëm, po duke mos u ndal. Duke mos u ndal. Nëse s'ke asnjë lloj mënyre përveç se më ndal në gjespa, nuk e rrug. I bën llogarit hesapet tuaja. Dhe dolin konkluzionin se gjitha shkaqet që ti me i fjalin llogarite nuk funksionojnë, dil në gjezë dhe mos rrit tek shtëpia. Mos rrit shtëpi. Kjo na thot pejgamberi alayhis salam. Dil. Shkaqet tuaj i ke bë. Mbështetu Allahut manushëm dhe kërkoj Allahut manushëm riskun që ta ka përcaktuar se ka thënë vetë Zoti. Thot pejgamberi alayhis salam, as kush nuk del nga kjo dynja derisa të realizojë ti konsumoj dy gjona, ditët e veta dhe furnizimin e vet, riskun e vet. Omri në Khatabi radiallahu anhu ardahu, takoj disa njërës që po rishin, dhe ju tha, kush jeni ju, meni lë kaum, tha, nahnu el mutevakilun, jemi ata që jemi mështet Allahot më nushë, tha, pejgamberi a.s. bel entum el mutevakilun, tha, ju jeni ata që, jo din me mështet, din me mështet Zotit, po tha, jo jeni pra atyre që thjesht din me hangër, ju jeni pra atyre që thjesht din me hangër, inë me el mutevakilun, rregullon alqa habbehu fi batn al-ardh wa tawakkal ala rabbih azza wa jall. Ai që është mbështet me të vërtetë Allahut mënushëm, pra ai që mbështetet realisht tek Allahu mënushëm me drejt, është ai i cili farën e ka hedhë në barkun e tokës, pastaj është mbështet Allahut mënushëm. Ky është ai që i mbështetet me të vërtetë me drejt Allahut mënushëm. Do të pas para syt lidhet me këtë listë fitimi i riskut, pra puna dhe lodha dhe përpika për ta fituar riskun halal është në nivelin e xhihadit. Në nivelin e ati që shkon për të sakrifikuar jetën e ti në mbrojtje të fesë vetë, të lirisë vetë, të vatanit vetë, nderit vetë dhe të pasurisë vetë. Allahu manushëm në fillim të islamit e bëri obligim namazin e natës. Namazin na filet natës e bëri obligim. Pastaj Allahu manushëm a abrogoj ose anulloj dhe shikoni arsyetimi cili ishte. Thot Allahu manushëm alime, pra Allahu manushëm me diti, enë se e kunu minkum mërda, se për jush ka për pas për atyre që janë smur. Wa akharune ja dribu në fil ardhë, je pëthëgune me fadlillah. Edhe do të ketë për atyre që lodhen dalin në gjesën për shpis, për të kërku riskun për Allahot manushëm, dalin për të lodhë, për të kërku mirësin e Zotë dhe riskun Allahot manushëm. Wa akharune ju katilu në fise billah. Edhe do të ketë për atyre me i fe që kanë dalë me mbrojt vatanin e tyre, në fejnë e tyre, lirin e tyre, për kanë dalë gjihad. Edhe këtu kërkimi riskut, si motiv për abrogimin dhe anullimin namazit natës, na vjen në të njëjtin kontekst me xhihadin rrugën e Allahut mënush. Dhe na mjafton fakti se Allahu mënushëm namazin e natës si obligim e ka kaluar në nivelin e sunetit. Pra sunet më fal namaz natë. Për shkak kujt? Për shkak me fjalë se shumë njerëz dalin me fjalë për të kërkuar riskun Allahut mënushëm dhe janë të lodhur. Risku i bereqetshëm është ai risk siç na thot pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam, ja Hakim, in hadha al-mal khadratun halwa apo khudratun halwa, o Hakim, kjo dynja është e bukur, e hijshme, e gjelbërt dhe shumë e ëmël, por faman akhadahu bi sakhawati nafs burika lahu fi, kush e merr kët pasuri dynjaje me fisnikri,
ati i jepet bereqet. Dhe kush e merr me tahma, ati nuk i jepet bereqet në këtë dynja. Si puna ati që hanë, thot pejgamberi, dhe nuk ngopet asnjëherë, wal yadul ulya khairun min al yadi sufla, dhe dora e naltme, ajo që jep, është më e mirë se sa dora e poshtme, ajo që merr. Por na thon pejgamberi në fund të këtij hadithi që ndomë i fjalë që ti je fisnik në kërkimin e dynjas dhe të mos jesh për atyre që shtrin dorën, mundohu që t'japësh edhe atëherë kur nuk ke shumë. Mundohu që t'japësh edhe atëherë kur nuk ke shumë, se e para ti e bën bereqet dhe e dyta gjë me fjati e shijon më mirë këtë dynjë. Dhe shenja e bereqetit të pasurisë sa dynjaje është falënderimi Allahut të mëmëshëm dhe dëshira për të dhënë dhe për të kontribuar. Allahu furnizon besimtarin dhe jo besimtarin. Kërkimi i riskut është dialektik. Pra njerëzit në kërkimin e riskut përzihen me të mirin, me të keqin, me besimtarin dhe jo besimtarin, me të madhin, me të voglin, me të fortin, me të dobtin, me të pasurin, me të varfrin, që gjithve Allahu mëmëshëm jep. Dhe lidhje me ligjin e riskut, Allahu mëmëshëm ka garantuar gjithve. Por të na thanë ky ajet kuranor që do ta citojmë më poshtë, se ti o besimtar, o musliman, ti që në kokën sejdë tek Allahu mëmëshëm, në lidhje me ligjin e riskut nuk ke privilegje. Fitimi i riskut ka ligje materiale. Dhe fakti që ti ke besu Zotit dhe ke vënë kokën në sejdë, në aspektin e marrëdhënies me ligjit nuk je më i privilegjuar tek Allahu mëmëshëm. Në aspektin material, të gjithë njerëzit janë barabartë. Kullen numiddu haulai wa haulai min ata'i rabbik, wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Që të gjithë ne u japim thot Allahu mëmëshëm për dhënë me Zotit tan. Dhe dhënia e Zotit tan nuk i privohet as kërkuit, nëse zbatohen ligjet materiale që ka vendosur Allahu mëmëshëm. Të mirat e kësaj bote që na ka dhënë Zoti janë për të shiju. Janë për të shiju, të mund të ndërtosh marrëdhënie drejta me dynjan në aspektin material, nuk do të thot me një fjalë që të shtërngosh rrypin. Jo, do të thot edhe të shijosh. Edhe të aktohesh me këtë pasuri, edhe të kënaqesh me të brenda ekuilibrave që ka përcaktuar Allahu mëmëshëm, nëse dynjaja nuk cënon ahiretin. Thuta thot Allahu mëmëshëm Kur'an, kul men harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Thuaj, kush janë ata të cilët u bëjnë haram robëve të mi mirësitë e mia që u kanë bërë halal. Allahu mëmëshëm ka bërë halal mirësitë e veta. Dhe as kërkush s'ka drejt që ti cënoj, ta cënoj me fjalë ligjin e halalit dhe njëkohësisht me natë i privoj robët Allahut mëmëshëm prej mirësive të tij. Pasuritë në vetvete nuk ta afrojnë tek Allahu mëmëshëm. Thot Allahu mëmëshëm Kur'an, وما اموالكم واولاد ولا اولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفا as pasuri tuaja dhe as fëmit tuaj nuk ju afrojnë tek ne. Nuk është pasuria në vetvete dhe fëmit në vetvete, thjesht e pasme e tyre që të afrojnë tek Zoti. Por illa men amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhif. Përveç atyre të cilët besuan dhe punuan punë të mira, këtyne u ashtojnë mirësinë. U dyfishojnë bima amilu wa hum fil ghurufati aminun, për shkak punë të besimit të tyre dhe me një fjalë dhe për shkak punëve të tyre, dhe ta ata tek dhomat e larta të xhenetit janë të sigurt dhe të qetësuar. Allahu mëmëshëm i ka dalluar robët e vet në risk, si në aspektin e llojit edhe në aspektin e sasisë. Dhe Allahu mëmëshëm këtë aspekt ka urtësitë e vet. Urtësia e parë që njerëzit të kenë mundësi me i shërby njëri tjetrit. Nëse Allahu mëmëshëm do t'na kishte dhënë të njëjtin lloj risku, njerëzit do ishin siklet. Dikujt Allahu mëmëshëm i ka dhënë mjekësinë, dikujt tjetër i ka dhënë inxhinierin, dikujt tjetër i ka dhënë ekonominë, dikujt tjetër i ka dhënë zanatin, dikujt tjetër i ka dhënë bujqësinë, dikujt tjetër i ka dhënë blegtorinë, dikujt tjetër i ka dhënë dijen, dikujt etj etj në radhë. Se kështu njerëzit kompletojnë njëri tjetrin. Në aspektin e sasisë, Allahu mëmëshëm i ka dalu njerëzit dhe nuk u akalshu pasurin pa fund, që të pengoj pa drejtsin. Nëse njerëzit do të kishin pasurin pa fund, realisht dhune madhe dhe pa drejtsi e madhe do të kishtë ndodhë në faqit dhejot. Dhe aktualiteti e vërteton, kaq pasuri sa ka zbrit Zoti dhe kaq zullumi madhë bëhet në bot. Nëse pasuria do të ishte lëshu pa fund, bota do të ishte shkatru. Thot Allahu mëmëshëm, wale u besat Allahu rrizka li ibadihi le bëgau fil ardhë, walaki ju nezilu bi qadrin ma jesha, innehu bi ibadihi khabirun basir. Nësë Allahu mëmëshëm do të kishe shtri riskun pa kufi, njerëzit, pra robët vetë, njerëzit do të kishin shkatru në faqet dhehut, gjithë shka. Por,
Allahu mamnushëm rizku në lëshon me mas, aqë sa donë. Dhe në fund, innehu bi ibadihi khabirun basir, Allahu mamnushëm e di shumë mirë gjendjen e robit vetë. Është i gjithë njoftuar për gjendjen e robit vetë. Pra ne alëshon me mas, se Zoti e di se po të kishte të shumë pa kufi, robit do të kishte shkatru në faqet dhejot. Pozicionimi i muslimanit, kur i shtohet pasuria, apo kur i paksohet. Kur muslimanit i shtohet pasuria, pra riskut, si me thanë, Allahu mamnushëm riskun ja ka zgjeru, gjëja e parë që bën, ja atribuon Zotit këtë mirësi. Pra falenderojnë Allahun e mamnushëm. Është falenderues ndaj Zotit. O Zot, falenderoj për begatitë dhe mirësitë që më ke dhënë. E dyta, i shijon në rrugë halal. E treta, her pas here kujton historinë e Karunit, të cilët ju dhanë hambare me flori. Kaq të shumta i kishte me flori dhe magazinat, saqë 12 burra nuk ishin gjendje me i mbajt çelësat e këtyre magazinave. Por për shkak padrejësisë së tij dhe mendjemasisë së tij, dhe për shkak se i ra hasha Allahu mamnushëm, Allahu mamnushëm e hapi tokën dhe e përpiu. Kur besimtarit i paksohet apo i ngushtohet risku, me njëherë kujton mirësin ose më drejt urtësinë Allahut mamnushëm tek provat e tij. E dyta, pozicionohet ndaj provës Allahut mamnushëm me sabër. E treta, nuk ri duar kryq, por vazhdimisht punon dhe përpiqet për të dalë nga kjo gjendje, sepse as gjendja e pasurisë dhe e kamjes nuk është e përhershme, por as gjendja e varfërisë dhe e skamjes nuk është e përhershme. I lutëm i Allahut mamnushëm që të na bëjë për njerëzit sinqerë dhe punëtor me këtë çka them. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fillojmë me emrin e Allahut, mëshirues dhe mëshirëplotit, paqja dhe bekimet e Allahut mamnushëm qofshin pejgamberin tonë Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkësit e tij dhe gjithatë ato cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. I lutëm i Allahut mamnushëm që zemrat tona të ndriçojnë me dritën e besimit, mendjet tona të ndriçojnë me dritën e dijes, të Kur'anit dhe të argumentit, siç i lutëm i Allahut mamnushëm që rrugën tonë drejt tij dhe drejt kënaqësisë së tij në këtë botë dhe botën tjetër të na ndriçojë me rrugën e me bindjen ndaj tij dhe me nënshtrimin e ndërgjegjshëm ndaj urdhrit të tij. I lutëm i Allahut mamnushëm që të na jap të mira në dynjë dhe në ahiret, siç i lutëm i Allahut mamnushëm që të na falë ne, familjet tona, farefisin tonë dhe gjithë njerëzinë. I lutëm i Allahut mamnushëm që mirësitë e tij na i dhuroj me urtësinë e tij dhe me mëshirën e tij dhe me bujarinë e tij, siç i lutëm i Allahut mamnushëm që gjunafet tona të na e fal, të smurit tan të shëroj dhe të dhëkmit tan të mëshiroj. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli 'ala Muhammadin fil akhirin, Allahumma salli 'ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wa ansur al-muslimin wa ansur 'ibadaka al-mustad'afina fi kulli makan ya rabbal 'alamin. Allahumma shfi maradana wa marad al-muslimin wa rahma mawtana wa mawt al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li walidina ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيم الصلاة